Unë mendoj që gjithë shqiptarët, përfshi edhe zonjën Ademi, duhet bëjnë atë çfarë ka thënë Zoti Palmer, i cili duhet kuptohet drejt, është i leksion demokracie për klasën tonë të përdalë politike që ka 30 vjet që na sjell këtë situatë. Ajo çfarë thot Zoti Palmer është kjo. Kishim një dekret presidenti dhe u injorua me mirë apo keq, shërëci ka, ishte një fakt që u injorua nga KQZ-ja. Situata, nëse vazhdon, ti nuk e njef, unë se njof, ti se njef, si që kanë zakon shqiptarë dhe si që kanë bërë politikanë 30 vitë rjesht, praktikisht nuk ka asnjë lloj përfundimi të pashmangshëm përveç një kaos. Kjo është arsyeja pse edhe Zoti Palmer edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës insistojnë për datën 30. Së dyti, ai ka folur shumë qartë. Nëse palët besojnë në një shtet ligjor, që në fakt ka rënë për momente sepse nuk kemi institucionin garantues, ai thotë kështu: është plotësisht e mundshme, thotë, që gjykata kushtetuese t'i anulloj zgjedhjet dhe të bëj zgjedhje të reja. Çka do të thotë? E vetmja gjë që do të bëjnë qytetarët shqiptar është, e para, nuk ka pse të kenë dhunë, edhe unë bëj thirrje edhe atyre bashkëqytetarëve të mi në Dibër që për mua kanë bërë gabim. Policia është pjesë e qytetarisë tonë, nuk duhet të sulmohet policia. Ata janë miqt, vëllezërit, dashamirësit tanë. Ata kanë një detyrë, pavarësisht se mirë apo keq, kanë një urdhër dhe duhet ta respektojnë. E vetmja gjë që duhet bëjnë është gjithë secili të respektojë të drejtën e tjetrit, mirë apo keq. Me datë 30 do bëhen votime, nuk ka zgjedhje për mendimin tim, secili ta respektojë. Unë jam i sigurt që të paktën si e kuptova unë edhe mesazhin e Zotit Palmer, gjykata kushtetuese sigurisht duke shpresuar që do ngrihet së shpejti, do të jetë në gjendje qoftë edhe të anulloj këtë zgjedhje. Dhe mendoj se ka plot arsye kushtetuese për t'i anulluar, por kjo është një çështje që do të duhet ta vendosë gjykata, nuk e vendos unë. Por, pra ju po thoni Palmer e ka zgjidhur këtë çështje. E ka zgjidhur dhe mendoj se ka një qëndrim, ka një qëndrim shumë parimor dhe të drejtë për te retorikës shqiptare ku fatkeqësisht ne dhe sonte e pam një gjuhë urrëtie që a thua ti ne do duhet të thermi tani, thjesht sepse mendojmë ndryshe. Kështu që mendoj që gjithë qytetarët shqiptar duhet të marrin vendimet e veta dhe të respektojnë vendimet e tjerëve pa shkelur ligjin, pa dhunuar institucionet dhe ti mos i shkojnë mbrapa askujt që i bën ftesë për të kryer veprime të dhunshme.